Kjo është depoja e qendrës për shëndet publik në Shkup. Sipas disa fotografive dhe videove që kanë arritur në redaksinë e televizionit 21, shihet se disa mjete desinfektuese janë prodhuar në vitin 2018, ndërsa më poshtë shkruan se afati i përdorimit është vetëm një vit. E sipas zburimit që i dërgoi pamjet, këto janë përdorur për disinfektim. Por televizioni 21 pyeti drejtorin Aleksandr Stojanov, ai e mohon dhe thot se ato desinfektues nuk janë përdorur. Ne, ta këtë ti e gjividov me të se naminski so zlobna cel na mene të snimki, slikani vë po magazin, kade shtu se trgnati od potreba, a plasirani kako da gji koristime. Nema potreba, zato shtu imame dovoljno sredstvo. Znači, ne gji koristim të tje? Ne, definitivno ne, ti odgovaram. Për këtë gjë, është pyet edhe zëvens ministri shëndetësisë Ilir Hasani. Në princip, afati është për të mos lejuar të përdoret kur i kalon afati skadimet. Ndryshe, qendra për shëndet publik bën dezinfektimin e qerdheve dhe shkollave në vend.